AKP kemi thënë që do të shuhet dhe AKP do të shuhet. Kjo është deklarata e maj 2021, po edhe masi mund tjetë fjalimi jam I fundit, unë e vërtet është se edhe nga përfaqësimi veç ta krybre, se po tutni ju jeni tu na çun zgjedhje jo na juve. AKP kemi thënë që do të shuhet dhe AKP do të shuhet. Kjo është deklarata e maj 2021 kur Albin Kurti tha se AKP-n do të shuaj, po ai nuk e ka ditë që pe asoj dite tek ma vonë funksionon si pas profiterizmit klasit shtetnor, si pas paras, e nuk funksionon si pas parimit. Tash, kur po një që po thoni kopje në vitet e kalume se mos pjam dze goja këtë fjallë, nëse ka pas kopje ma herët, o kona është aploqa, ju ja keni qitë kulmin, do me thonë. Ju veç që votoni njerës, se ju kanë dalë sot mesajët, me ne që kam ju dalë alo ma shumë, se një acaru edhe vetë që në të shku në zgjedhje. Ju veç që votu pasivi, kjo struktur e bordit të AKP-s, ku nga 7 të propozuar, 3 janë me çështje penale në të kalumen. Pra, tjetër herë, unë edhe masi kryesusën e kena pej juristës, pej Ministrisë Drejtësisë, unë e propozoj që mi marë direkt pej burgut, a den edhe sakte deni, kanë me marë, edhe I merë njerës që janë të validum si kriminel, edhe I benin borde, I votani vetë se jo dhe ashtu kështu nuk I qitë një filter heq. Ju shkatë thët partia e votani. Po të nderum interesat që shkojnë AKP, ju nuk I deni edhe, po ajo është pjesë tjetër. Tash, nga protestat për qytetar në profiterat klasit shtetnor për qytetar. Kjo është dallimi ju pej 2021-ës dhe në 2026-ën. Shkoj me kryesus, se unë I di pse I keni pru dhe këta njerëz, a dim pse? Se kur I keni shti ma herët në përborde e në për funksione, I keni fliq durte, edhe ta është dënim ja pagu, shpagu, qa ka ndodhë, hekuran Nikqin, 2 vjetë jashtë shliqëm në pozitën e kryeinspektorit, është ndalë në shkurt si pas medjave të vitit kalum, për keq përdërim të detyrës zyrtare, gjithashtu përdërim I pa autorizuar I pasunis. Fehem Kelmendi, në vitin 2025 në fund vit, është thirrë nga prokuroria si I pandeon. Ju a një të ushty kush më herët për thirrë a prokuroria, jo, a nuk e di ku e problemi. Plus kësaj, kom dërgu email kërkes në prokurorinë themelu, në prokurorinë e shtetit, edhe në prokurorinë speciale, po ende nuk është ardhur përgjigja. Tash, më herët I thirrni ju, se prokuroria që e kthen përgjigjen. Është legjitimu ngritja e njerëzve që janë ilegjitime dhe ku është esenca sot, jo m'ja vlyp njerëzve certifikatën për hetime. Shop ja vlypni. Jo ashtu kështu I të ngrit njerëz që nuk e kanë të kalu me këtë filter. Duhet opozita, në vend që mu unë me punë tjera, edhe na të opozitës, na do të mu me prokurori. A pak po na del koha të ju që juve në prokurori speciale me akt akuza tjera, veç edhe m'ja filtru njerëzve të bordet. Është e pa arsyeshme, pavarësisht se keni shumë njerëz edhe që munden me konë, është e pa arsyeshme na të parën herë që e marim një bord, që e votoni pasivia, e votoni me dorë nga partia, mi ja filtru edhe tani ata me shku në bord të AKP-s. Përveç kësaj, bordi AKP-s është një bord që ka lëndë në gjykata, a di që është arë tash puna. Tash lënda gjykata nuk e din bordi a me shku për veti, a me shku lëndën gjykatës në agjencion të privatizimit. Njëjtë kanë shku valët e privatizimit, kanë shku shitjet me negociata, se kurë punat e përfitimi, e agendat partijake, e fushatat, e sponsorizimi fushatave nuk ka lidhje të bëj me drejtësi as me leq. Pa tjetër që na nuk e votojmë këtë bord, edhe urej tjetë hira fundit që e sjellim këtë bord, në momentin që vjen LDK, këtë e kemi nga diskutime me grupin parlamentar, ky bord do të shkarkohet në plontni, se kur dikush pranon me hy në bord me njerëz, me akt akuza, ose tirun si të pandeon, atëherë lojnat janë bashk. Po edhe masi mund tjetë fjalimi jam I fundit, unë e vërtet është, se edhe nga përfaqësimi veç ta krybre, se po tutni, ju jeni tu na çun zgjedhje, jo na juve. Na komunikojmë në kanalet që ju komunikani.
Po, Facebook, u kry kjo punë, s'kena nevoj me ndru kanalet e komunikimit. E vërtet është, kom bo opozit, atë sa kom ujtë, kom punu edhe në grupe punuse, se një fjallë juve mi jam ndryshu në leqë për mu mjaftën, se s'kena pas numra ma shumë. Edhe kom kundërshtu edhe sot edhe ligjin për energji elektrike, ku ministri jam u drejtu që qëfar njerëz jeni jo, na jena njerëz normal, jena Kosovar, jena njerëz për sigurit Kosovës. Po, asë njëherë, asë edhe njëherë, nuk ka pas asë një shkas, asë një indikacion që na mi uqu zgjedhje, o të uqu aroganca ju edhe mos respekti për kulturë demokratike të Kosovës. Faleminderit. Tani ka radhën deputeti Atime Kadriaj. Faleminderit, kryetare e kuvendit. Shumë çuditshëm është se krejt ato që i keni pas ju kauza, që i keni kundërshtu, kur keni qenë opozit, ju i keni bo realitet. Krejt i keni bo realitet.